Folklori i pasur i treve së Pologut ishte pjesë e festivalit të si vjetën folklorik Gjirokastra 2009. Me mjeshtërinë e tyre, ashtu si çdin vetëm pologasit, në skenën Argjiro që gjendet në kalanë e Gjirokastrës, mjeshtërit e shoqërisë kulturo-artistike Jehona e malesisë së Sharit prezantuan vlerat e lashta të trevës së Pologut. Të bindur në aftësinë e tyre, antarët e Jehonës mezi prisnin për t'i prezantuar shkatësitë që ju ka falur treva jonë. Organizator i këtij festivali, Ministria e Kulturës, Turizmit, Rinisë dhe Sporteve, kishte vendosur që shoqëria tetovare 3 ditë t'i kalonte në qytetin bregdetar të Sarandës, qytet ky që jep mundësi për relaksim dhe përgatitje më të mirë për antarët tetovar. Ndërsa në ambiente të hotelit ku ishin të vendosur, antarët e shoqërisë zhvilluan përgatitjet para provës gjenerale. Thank you.
në sheshin e Sarandës nuk mungonin edhe grupet e tjera kulturo-artistike të cilët kishin dalur për të treguar aftësitë e tyre në sjelljen e tradicionales përmes këngëve dhe valeve. Ditën e nesërme, grupin e priste shumë punë, që në mëngjes ata filluan përgatitjet e tyre për provën generale, pas të cilës edhe para kamerës u shprehën se janë të gatshëm për t'u ballafaquar me publikun shqiptar. Так, так, так. Хорошо, хорошо. Хорошо.
vjen mirë që u bashkangjita me shoqërinë e juaj. Dhe shof, e kom njohë shoqërinë e juaj edhe përpara. Edhe cualitetet e ditë të shoqërisë së juaj. Po këtu kemi ardhur me një program komplet. Dhe me thanë që i përket këti nivelit të festivalit. Proba generale e patë edhe jo vetë, shkurë në regullë, po fatë sukses në programin që të dambajmë në sonde. Mendoj që edhe publikut të tjeti kënaqër nëse e bojmë sikur se në probën generale, nëse jemi në atë nivel, mendoj që do të shkanë mirë. Tjetër, juria do të thotë fjallën e fundit, dëshiroj që dërin shpërblim, po ato e kanë të tjerët. Prova mendoj se ishte në nivel, i ka plotësu të gjitha kushtet që i kemi kërkune deri më tani, edhe nga ky festival, pasi është një festival i veçan nga të gjitha tjerët, presim që të programi in, për të cilin kemi punuar një kohë të gjatë, të kalon sa më mirë. Shifni, çmimet është punë e jurisë. Megjithatë, ne jemi të kënaqur që marrim pjesë në një festival të tillë. Çmimi gjithsesi është i dëshirueshëm, por përsëri juria do ta ketë fjalën e fundit. Ky festival është një ndër më të mëdhenjtë të shqiptarëve në Ballkan, prandaj duhet shumë të çmohet. Na këtu sa bën provat, më la një përshtypje të mirë, komisioni, do të thonë, ishin mik prica, kërkuar falje se pak na kanë vonuar, bëm skenën tonë.